Mirë se mënyra si reagoj. A, dy pëse dy? Ok, mirë. Qa fe? Si? Vazhdo ju. Po meriton jo, një losë? Meriton një losë. Ose luj ose lere. Losë apo së losë. Meriton. Edhe mënyra si... mënyra si e... Graciano! Si e... Qësa i prish buqeri, Graciano! Hajde, hajde, po lere, ore, lere, du bin qa duan. Meriton, qau. Do luani apo jo? Hajde, un kam dëshirën time me u çu. Po. Okej, po. Do të më lëzë. Prish ta kapën ata. E prishin Francesca. Ore, çfarë bëni se do prishni sfidën? Opa, o njerë, do prishni sfidën mo. Po Leo, o frat. Nuk e prishin, nuk e prishin sfidën. A ka mundësi mos më flasë, shqip mundë të ndërë, nëse ka mundësi? Do situatët e vetë. Mirë, oke. Atë letë të mirë. Ore, gra, me më qërë se mirë kjo që është e qmendur. Mafia jo. Ishte mafia. Ishte një mafia dhe Romeo. Ajo ishte. Ata the mund pse ishte mafia. Jo, jo, s'ka lidhje, nuk vetëm ajo. Do a hajmë ne. Të rrim pa buxhet. Prap. Peshkun e doni, po? Si? Peshkun, mishin e bardhë don ajo. Buxhetin ashtu kështu nuk e marrim dot peshkun. Po buxheti ndoshta është 100%, ndoshta vjen peshku. Hajde se s'ka vdek njëri. Nuk është se ka vdek njëri, po ajo do prishet. Jeni të tregu mos respekt ndaj sponsor. Shqetësohem sepse kjo është një sfidë në grup. Dhe ju nuk po respektoni sfidën. E keni së rëzit. Dhe, se e kishat. Nuk e kishat. Dhe se dhe ja dhe e të në randisi. Ma, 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 ma